Ndeshja e parë kualifikuese për në grupet e UEFA Champions League me skuadrës së vajzave të Vllaznisë dhe ekipit ukrainas Vorsklan ka përfunduar në barazim 1-1. Golin e parë shënoi skuadra shkodrane me Megidoçi në nisjen e pjesës së dytë. Pak minuta më vonë gjyqtarja akordoi 11 metrash për ukrainaset, shumë të diskutueshëm. Fillimisht gardiania shkodrane priti penaltin, por vajzat ukrainase u treguan më të shkatha duke çuar topin në rrjet. Një tjetër episod që shënoi ndeshjen ishte goli anulluar për Vllaznin. Autoria e golit, Megidoçi, pas ndeshjes u shpreh emocionuar dhe plot besim për kualifikimin në fazën e grupeve. Shumë emocione, është kënaqësi shënimi i golit, por do të përfundonte me fitimin e ndeshjes. Mendoj se bëmi ndeshje të mirë, është ekip kampion edhe ekipi tjetër. Sigurisht që ata kërkojnë kualifikimin, mendoj se kemi edhe një shans tjetër dhe sigurisht që objektivi jonë dihet dhe është tani dhe është kualifikimi. Loja e mirë në pjesën e dytë e vajzave shkodrane entuziazmoi drejtuesit e skuadrës së Vllaznisë. Në pjesën e dytë vajzat u përgjigjen ata që i kërkuamin na me ban fushën e lojës me një penalti aksidentale. Si e kena pa na kundërshtar, na ka pa kundërshtar edhe ne. Nuk mund të them se është më lehtë. Do të jeni ndeshje luftuar me ndeshja e dytë, por siç e thash më përpara, na do riparojmë ata gabimet e ndeshjes së parë. Sa janë shanset e Vllaznisë për kualifikim? Atëherë 50 me 50 janë shanset e Vllaznisë. Pjesën e dytë ekipi tetësoi lojën komplet dhe arriti të shënonte në gol, kishte edhe raste tjera, ishte diçka pozitive sepse ekipi reagoi, kjo ishte pozitive sepse përballë kishim një ekip shumë mirë, ekipin kampion të Ukrainës, është ekip që ka pothuajse të tanë vajzat e Ukrainës në formacion, plus edhe lojtarë tjerë të ardhur nga shtete tjera, kështu që nuk ishte ndeshje kollajt, por gjithsesi kualifikimi mjetet i hapur. Ndeshja e kthimit do të luhet më 28 shtator sërish në Loroboriçi. Vllaznia shumë pranë realizimit të ëndrës për të hyrë në historinë e futbollit shqiptar si pjesëmarrëse në fazën e grupeve në UEFA Champions League.